Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Një gjethe e vetme nga kjo bim dhe do të kuroni prostatën, diabetin dhe hipertensionin. Hithra është një bime e gërbarishtore që ka një kërcel me gjethet e sajtë dhe mbëzuara dhe një pushti i më djegës, dhe që përdoret si bimë mjekësore ose për ushqimet në formën e çaj. Të gjithën e shqiptarët e njohin negativet me këtë bimë. Edhe me herët hithrat janë përdorur për të kuruar disa probleme shëndetësore, megjithatë deri tani nuk ka pasur mjaftueshëm të dhëna shkencore që të vërtetojnë se ajo ka efekt më të madh për ju. Pas studimeve është konkluduar se hithrat përmbajnë ingredientë që mund të ulin inflamacionin. Ka të dhëna shkencore tregojnë se konsumimi hithrës me ushqime të ndryshme ose vendosja e saj direkt në lëkurë mund të lehtësojë dhimbjet e personave që vuajnë nga osteoartriti. Studimet kanë treguar se përdorimi i kësaj bime ndihmon njerëzit që të mos kenë nevojë për ilaçe. Studimet të mëparshme kanë treguar se përdorimi i hithrave djeg edhe fazën e parë të alergjive dhe mund të ndihmojë në lehtësimin e simptomave. Ka të dhëna kontradiktore rreth efikasitetit të hithrës të përdorur vetëm ose bashkë me përbërësit e tjerë për përmirësimin e simptomave që mund të kanë të bëjnë edhe me shëndetin e lëkurës suaj. Ton një gjethe e vetme nga kjo bimë edhe do të ndihmoni në përmirësimin e sistemit tuaj imunitar. Shkencëtarët kanë zbuluar se gjethet e hithrës mund të përmirësojnë prostatën dhe të trajtojnë gjithashtu diabetin. Edhe pse jo shumë njerëz janë të vetëdijshëm për këtë gjë, gjethet e hithrës kanë pasur një përbërje shumë të mirë medicinale dhe mund të trajtojnë një sërë sëmundjes të tilla si për shembull diabeti. Medikamentet të ndryshme që përdoren kundër alergjive nuk bëjnë asgjë më shumë përveç se trajtimit të shenjave. Ato kurrë nuk kanë qenë në gjendje të zgjidhin problemin në mënyrë rrënjësore. Për fatin ton të mirë, na vinë në ndihmë edhe gjethet e hithrës, pa asnjë efekt anësor në shëndetin tuaj. Për të përgatitur çajin e hithrës, shtoni një lugë gjethe me gjethet e hithrës në një gotë me ujë të nxehtë. Pastaj e mbuloni kupën dhe e lini për 5 minuta përpara se ta shtyni dhe ta pini atë. Pini disa gota çaj hithrë çdo ditë dhe shtoni hithër në ushqimet tuaja në sallata në mënyrë që të përfitoni nga kjo bimë. Gjethet e hithrës gjithashtu mund të përdoren edhe për dëmtime të lëkurës, djegjeve dhe problemeve të ndryshme të saj. Këto janë disa nga përfitimet kryesore që do të merrni nga përdorimi i thjeshtë i këtyre gjetheve mrekullibërëse. Duke përdorur gjethet e hithrës, ju do të pastroni gjakun, do të luftoni bakteriet, do të trajtoni shenjat e reumatizmës dhe përdesit, nxit prodhimin e qumshtit, luftoni infeksionet e veshkave dhe traktit urinar, përmirëson qarkullimin e gjakut, eliminon mukusin e grumbulluar në mushkëri, lufton gjithashtu hemoroidet, trajton anemin, lufton zbokthin dhe rënjen e flokëve, rregullon nivelin e sheqerit në gjak, forcon flokët, thonjtë dhe lëkurën, përmirëson shëndetin e funksionit të veshkave. Hithra është një bimë premtuese në trajtimin e sëmundjeve të ndryshme të organizmit tuaj. Hithra mund të përdoret për të luftuar zbokthin dhe për të hequr yndyrën e tepërt në flokë. Ajo përdoret gjerësisht në përgatitjen e shumë ilaçeve kundër inflamacionit. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjethet e hithrës përdoren shumë për sëmundjet reumatizmale, artritin, tensionin e lartë të gjakut dhe alergjive. Rrënjët e hithrave përdoren edhe sikur natyrale, gjithashtu edhe për zonat të tjera të prekura nga artriti. Ajo mund të trajtojë rënjen e flokut, ciklet femërore, hemoroide dhe ekzemat. Gjithashtu mund të trajtojë edhe dhimbjet dhe t'i qetësojë ato deri në 85%. Siç mund ta keni kuptuar, përfitimet që vijnë nga hithra janë vërtet të mëdha dhe gjithashtu nuk japin efekte të tjera anësore për shëndetin. Mjafton të zgjeni hithra në ujë të vluar dhe lëmun ta konsumoni çdo ditë. Megjithatë, përpara se të bëni këtë, duhet të konsultoheni me mjekun sepse hithrat mund të ndikojnë në të njësër ilaçes. Është provuar që nëse jeni duke marrë ilaçe për diabetin dhe pini lëngje të hithrave, atëherë niveli i rrahjeve të zemrës, tensioni i gjakut dhe sheqernave në gjak do të ulen ndjeshëm. Shumica prej nesh e kanë provuar një herë në jetë se çfarë do të thotë të digjen me hithra.
Nëse përballeni me një takim të tillë përvolues me ithrat, mos bëni banjo ose mos ulani me ujë të ngrohtë. Kruajtja dhe irritimi do të zgjasin më shumë. Shtoni pak sot buke në ujë dhe më pas lueni zonën e irrituar. Edhe lëngu i aloe verës dhe kompresat e ftohta do ju zbusin sa do pak dhimbjet. Ithra stimulon sistemin limfatik dhe fuqizon sistemin imunitar. Ithra çliron nga simptomat e artritit. Ithra lufton alergji, ndihmon me diabetin, jep forcë fetusit të nënave shtatzana dhe ndihmon në prodhimin e qumshtit të gratë leona. Çlirohet nga simptomat menstruale dhe ndihmon në fryrjen e dhimbjeve të barkut si pasojë e menstruacioneve. Shkatron gurët në veshka dhe ndihmon në shkarkimin e ujrave të tepërt. Ul tensionin e lartë të gjakut, ndihmon në sëmundjet respiratore, ndalon gjakderdhjen, zvogëlon inflamacionin, redukton rrezikun e sëmundjeve të prostatës, minimizon të vjellat, shëron të ftohtin, lehtëson diare, ndihmon në sëmundjet gastrointestinale dhe konstipacionin, duke u përdorur si larës për gojën mbron dhëmbët nga probleme të shumta, ndihmon në trajtimin e problemeve të Alzheimerit dhe sëmundjet të tjera nervore. Shkatron krimat e zorve dhe parazitët, mbron shëndetin e tiroideve, shpretkës dhe pankreasit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Hithrat mund t'i ani, gjithashtu, dhe mund t'i përdorni gjërësisht për dobi të shëndetit tuaj. Ato mund t'i gjeni buzë rrugës, në rrezet të murve, ose kudo. Ithrat përmbajnë edhe vitaminat A, B dhe C, hekur, magnez dhe kalcium. Në përfitimet e ithrës përdoren rënjët, kërceli dhe farat. Gjethet këputen nga kërceli në muajin prill, qershor dhe hapen lulet. Ato thahen në vende me ije dhe me ajër dhe pastaj coptëzohen në pjesë të vogla. Rënjët e ithrave shkulen në pranverë ose në vjeshtë. Ato lahen dhe lihen të thahen në vende me ije. Ato mund të blien të freskëta në përtregjet e fshatarve, kurse farat e tyre mund të blinë në dyqane, kushiten edhe erzat. Ithrat, sidomos në kuzhinën e Egjeut, përdoren si sallata. Nëse doni të bëni një sallatë të tillë, në fillim ithrën e zjeni pak. Pastaj në pjatë shtoni kos dhe hudhër dhe sipas shijes suaj mund të shtoni edhe vaj ulliri. Kjo është një sallatë e shijshme. Ndërkaq, ithrat mund të gatuhen një soj si spinaqi, me të mund të bëhen edhe gjell dhe byrek. Nëse hithrat dëshironi të konsumoni si çaj, atëherë keni dy alternativa. Ju mund të konsumoni çaj rënje ose çaj me farat të hithrës, ku përdoret çaji i rënjes. Një lukë çaj me hithrat të thërmuara e zgjeni në zjarr të ulët në një xhezve me ujë të ftohtë, dhe pasi të jetë zjerë për 5 minuta e lini të bjerë për 10 minuta dhe e pini pasi ta keni kulluar. Nërsa çaj i farave të pregatitur në këtë formë, ju duhet një luk fara hithre shtypen pak dhe vlojnë ujtë nxehtë. Për 10 minuta mbulojnë me kapak dhe çaj pihet pasi të jetë kulluar. Kur blini shampo duhet të vini re edhe shampot me përbërje të hithrës. Sektorin e kozmetikës, hithra zëvënd kryesor në sektorin e shampos. Edhe ju në shtëpi mund të bëni vetë produkte për përmbajtje për flokët. Për këtë keni nevojë për 4 deri në 6 grusht me hithër të njom ose të thatë. Gjethet e vëna në një tenxhere për 5 minuta i lini në litër me ujë. Ngrohni në zjarr të ulët dhe i kulloni pasi të keni ndenur për 5 minuta. Ky ujë i përgatitur me hithra i bën flokët tuaj më të fortë, të shkëlqyeshëm dhe pas bokë. Këtë ujë mund ta përdorni gjithashtu kur keni edhe dhimbje të këmbëve dhe gjithashtu të shpërlani me këtë përbërje. Në Anglinë e Lashtë besohet se hithra mund të prodhonte edhe qumësht, për këtë arsye përdoret edhe nga nënat dhe fushnjat për të përmirësuar cilësinë e gjithonjes. Ndërsa amerikanët vendas në pranverë, kur kishte pak perime, mlithnin bimë të njoma si hithra dhe i gatuanin. Kurse në Europën veriore dhe jugore, ashtu si në të kaluarën edhe sot, supa hithrës është një ushqim i preferuar. Por cilat janë përfitimet e hithrës? Tonik për femra veçanërisht për gratë e reja në fillim të menstruacioneve dhe gratë më të vjetra në menopauzë. Mund të ndihmojë trupin të detoksifikojë kimikatet dhe metalet e rënda. Ndihmon për të reduktuar mbajtjen e ujit dhe është veçanërisht e dobishme kur ka rjedhje të rënd menstruale te gratë. Stimulimi i hithrës ndihmon nënat të kenë qumësht dhe rritje të energjive pas lindjes.
Diuretikët e ithra mund të ndihmojnë edhe sekretimin e acideve të urinës, ndërsa mund të ndihmojnë edhe forcimin e trupit tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.